Jemi inxhinier të cilët ushtrojmë aktivitetin ton prej vitesh në Republikën e Shqipërisë. Kemi mbi 30 vjet që punojmë të licencuar sipas rregullave dhe ligjeve të shtetit shqiptar dhe në këtë moment bëm re një ndërhyrje nga grupet e interesit për të deformuar, për të devijuar dhe për të ndryshuar rregullat e lojës së punës së inxhinierit. Ata kanë përgatitur një projekt ligj për të ndërtuar një urdhër të inxhinierit i cili do të kontrolloj dhe monopolizoj profesionin e inxhinierit nëpërmjet licencimit. Përse duhet të bëhet kjo? Është një pyetje e cila merë përgjigje të thjesht për të kapur dhe për të monopolizuar profesionin e inxhinierit. Aktualisht, licencimi i inxhinierëve bëhet nga Ministria Infrastrukturës dhe Energjetikës që është përgjegjësia direkte për këtë profesion. Urdhri kërkon që të marrë atribute që nuk i takojnë, të cilat janë edhe marrja në provim me inxhinierëve që duan të licencohen. Gjë e tillë që në ligjin shqiptar vetëm institucionet arsimore kanë këtë drejtë të përgatisin dhe të hartojnë tezat e provimit. Pasi pjesë e urdhrit do jenë inxhinierë që do ta drejtojnë, sikur jemi neve sot, ndërkohë që neve nuk kemi asnjë trajnim ose informacion mbi kurrikulat universitare dhe mënyrën pedagogjike se si përgatiten këto provime. Kjo mënyrë që është zgjedhur dhe përshkruhet në projekt ligj që të gjithë inxhinierët që duan të licencohen duhet të japin një provim, është e kundërligjshme dhe është e qëllimshme, sepse këto pyetje do të hartohen jashtë të gjitha kurrikulave ku neve kemi studiuar dhe jemi specializuar ndërkohë. Ne nuk po kërkojmë të çlirohemi nga përgjegjësia, sepse ne sot nuk punojmë në mënyrë të papërgjegjshme. Ne sot punojmë sipas ligjeve dhe rregullave të shtetit, të cilat na detyrojnë të mbajmë përgjegjësi profesionale. E gjithë tentativa e tyre është për të kapur dhe për të mbërthyer inxhinierin dhe jo vetëm, por çdo aktivitet inxhinierik që lidhet me punë inxhinierike. Në këtë tenxherën e madhe të urdhrave, ju po e shifni sot, po e ndiqni çfarë po ndodh me urdhrin e stomatologut. Urdhrin e mjekut e të gjitha janë kthyer në një lloj gjobvënie, vetë për profesionistët dhe pasaj për tregun. Tregu i stomatologjisë është i vogël, por tregu i inxhinierisë sot mbulon rreth 60% të fushës ekonomike të vendit. Kështu që rreziku i madh është që vetëm dy shoqata, të cilat aktiviteti tyre nuk është se ka bërë ndonjë gjë për inxhinierin, por vetëm thjesht ka shfrytëzuar potencialin inxhinierik, ja ku i keni vetëm dy shoqata duan të marrin gjithë këtë gjë në dorë dhe atëherë të komandojnë gjithë fushën e inxhinierisë. Automatikisht shkon edhe tek pjesa ekonomike, që po themi është gati 60% e ekonomisë së vendit.